pa që do me përfitu, duhet që të mundohet, apo, ta regulon sjellën e ti konform të emnit. Apo, për shembull, stacioni, i cili lanson radio, me valë caktume, apo, a u apërshtat aj valët ndëgjuzve, a ndëgjuzja apërshtatin valët radios. Kush ku përshtat, apo? E, ti duhet që tu mu përshtat, me lypë që tu është, e kemë su emrin, ta është që tu këk në konë që tu. E, duhet me përshtat, apo? Pozicionin tënë, veprimin tënë, silën tënë e përbalë të jemë, apo? Plet njerës, fatë kjecirt, ata stojnë kështu, mi përderun që Allahu të përshtat të atyune. Unë jë mësu këto vëllë e jara për mëret, me bo me livrit është problem, apë tanë, sun livrit të jenë, apë. Këta së përfitojnë, apë. Ata që përfitojnë me livrit djathë dhe majtë, po të shemë e bo, gabimisht e ullë e Allah, po më jenë kaj që du të me qupi venë, po gabimisht, të shë ullë, fillim ku duhet, kur s'ke qupi këti venë, apë. Ma dhjet, u bo një cërmënie madha, dhjet, dy safat e par, ullë njerës, dhjet kush ullë të ti. Vjena i pjatje në fund, e din që atje ko venin, që të ullë, apë. Që vëllam qunë, po të shë dash me pruvit me qukur kush e Allah, fillim du të me ditë ku mullë. Shumë thjesht. A ne plot njerëz gabimisht në pozicionu, gabimisht kanë fol, gabimisht kanë vepru, gabimisht kanë fitu. Këtë gabim i ka bëu. Edhe kur i thuhet smet sen pa bën gabim, po çështë ke bëu Allah? Unë s'm të ta ndrejë çonë ti ndrejë me Allah xhallahu ala. Po nuk i mundsi me komunikuet me ton që të sjen val duhura. A ne për shtatu me emrin, për shtatu me cilësinë. Dhe kudo që është ajse s'ka përputhje, ti livret. Mos prit Allah xhallahu ala me ndryshu pozicionin e tij për shkak se ti valla ki problem me lëvizën. Ai duhet me ndru hukmin e vet se ta prishtur atin të shtëpi jafën.